Pse fëmiu im sëmuret shumë shpesh? Kjo është një pyetje që shumë shpesh ma bëjnë mua dhe kolegëve të me, shumica prindërve, sidomos e fëmijëve të veq. Zakonisht prindërit sfidohen me shëndetin e fëmijës, sidomos në vitet e para të jetës, sepse sistemi imunitar, aq perfekt sa është, në moshat të hershme nuk është mirë i kompletuar, apo ta themi nuk është mirë i formuar. Dhe për këtë arsye, fëmijët e vegjël zakonisht, të cilët janë të orientuar në qerdha apo në kopshte, në moshat e hershme, sfidohen sepse nga një ambient shtëpiaku nuk janë përballur me patogjen, pra me virus apo me baktere apo me mikroorganizma të ndryshëm, tashmë kanë dalë në një ambient tjetër ku kanë të bëjnë me dhjetra fëmijë të shtëpive të ndryshme ku secili prej tyre bart me vete mikroorganizma të ndryshëm. Dhe kur fëmiu bjen në kontakt me këto mikroorganizma, atëherë vjen tek sëmurja apo tek simptomat virale. Mund të jenë virale apo mund të jenë edhe bakteriale. Kjo nuk është asgjë për të shqetësuar. Normalisht do kujdes, sepse çdo përballje me mikroorganizma të tillë sjell simptoma të ndryshme, siç janë temperatura, kollitja, ethet, ndryshimet lëkurore, dhe këto prindërit pak i mojnë të shqetësuar, sidomos temperatura e lartë tek fëmijët e vegjël. Por kjo është një përgjigje normale imune ndaj mikroorganizmave. Pra organizmi i fëmijës po adaptohet me jetën, po adaptohet me mikroorganizma të ndryshëm për të cilët është i ndërtuar sistemi imunitar t'i luftojë. Si forcohet sistemi imunitar ndryshe? Kjo është mënyra më e mirë që sistemi imunitar të forcohet dhe të mësohet me mikroorganizma. Pra, adaptime ndaj patogjenëve të cilët janë prezantuar në organizëm. Ka mekanizma të ndryshëm të cilët adaptohen dhe luftojnë me këto patogjen, dhe për këtë arsye kalon fëmiu në faza të ndryshme zhvillimore, dhe për këtë arsye, pra, sistemi imunitar zhvillohet më tepër dhe më mirë. Nuk ka ilaçe të cilat e rrisin sistemin imunitar. Ka ato të cilët e suportojnë sistemin imunitar. Për shembull, mund t'i japni fëmijës vitamina të ndryshme, duke filluar nga vitamina C, vitamina D, omega 3 etj për ta ndihmuar fëmijën të tejkalojë më lehtë. Por më së miri dhe më sigurti është që fëmiu të tejkalojë këto gjendje me përkujdesin e prindit, me përkujdesin e kujdestarit, dhe në këtë formë të adaptohet sa më mirë dhe të ketë sa më shumë sukses në zhvillimin imunologjik. Pra nuk është asgjë shqetësuese kur fëmiu kalon në etapa të ndryshme infektive.